Të hënën e dhomat e specializuara të Kosovës në Hak ka vazhduar gjykimi ndaj shkrerëve të UQK-s, që nga 28 shkurti kur edhe ka mbaruar dëshmin e tij dëshmitari 48 i prokurorisë specializuar ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit. Në dhomat e specializuara nuk ka pasur seancë. E sot në këto hapësira ka filluar dëshmin dëshmitarja 49 të zyrës së prokurorit e specializuar ndaj Thaçit dhe të tjerëve. Sigur se në seancat e shumë ta gjyqësore dhe kjo dëshmitare ka filluar dëshmin e saj në masa mbrojtëse dhe sesion privat për publikun, por se fillimisht prokuroria Rutmer Hekler ka treguar pratë si çfarë do të dëshmoj dëshmitarja. E dëshmitarit 04811 ka të bëj me një viktim vrasjeje në akt akuzë që është vrarë pasi është marrë dhe është dërguar në UQK në zonën e Lapit. Dëshmia e dëshmitare së përshkruan rrethanat që kanë të bëjnë me këtë ngjarje dhe çfarë ka thënë familja e saj dhe çfarë ndikimi kanë pasur këtë ngjarje mbi të. Seancën tha që Krasniqi ka ndjekur përmes videolidhjes, derisa Veseli e Selimi kanë qenë prezent në sallën e gjyqit. Marrja në pyetje dëshmitarës nga prokuroria e mbrojtja ka vazhduar gjatë gjithë kohës në seancë private, ashtu siç ka përfunduar edhe dëshmin e saj. Pas dite, marrja në pyetje u bë publike dëshmitarit të 50 të prokurorisë Klaud Kan. Dëshmia e tij sipas ZPS-s ka të bëjë me shkeljet e dokumentuara të të drejtave të njeriut të romëve në Kosovë gjatë punës së tij në Qendrën Evropiane për të drejtat e romëve. Ai ka nisur dëshmin duke pretenduar se romët e ndaluar nga UQK-ja ishin në gjendje të rëndë. Ai fillimisht është marrë në pyetje nga prokuroria e pastaj nga avokatët mbrojtës. Një arsye që pse nuk mund ta thoni është se ju s'keni folur me UQK-n. Por edhe sikur se that, mund të blije uniformat UQK-s në treg, gjendeshin kudo. Kështu që ishte vështirë të thoje me siguri kush ishte e kush nuk ishte. Kështu? Përgjigje, po. Por në një rast, kur mendoj që vërtet kam pas një antar të UQK-s, kam parë një antar të UQK-s më falni, ishte e qartë që personat me cilë kishim qëndruar ishin drejtuar asaj që mendonin që ishte shtabi UQK-s. Dëshmia këtij dëshmitari sipas prokurorisë pritet të zgjasë një ditë. Ndërkohë në fillim të kësaj seance, kryetari trupit gjykuës Charles Smith ka marrë vendim të anuloj seancat e datës 21 mars dhe 22 gusht 2024-s në çështjen gjyqësore ndaj shkrerëve të UQK-s. Sipas trupit gjykuës, ky vendim është marrë për shkak se ka kontradikta në mes datave.